ku jeni shok, ku sot a Gaming TV. Unë jem shuk i sot jena lutë së go, shkojmë një intro. Me fuqin e fiber, internetit të telkomit, informacioni, dituria, argëtimi dhe shumë tepër janë me ju. Vizitoni telkom.online. Me u kalzu, varmopi po kryet. Ajde, shkojmë B4. 4-2, mirë. Ta shojmë Mirejgjina mujna me bona i sen. Epizoda e 5 kishe une po di me lujt kanter. Ju për fillim, ju kisha lujt me bo video në like. Ajde, po ma rispun! Po mbon, gjoj, nervos. Qëtu edhe njoni. Janë i va komt. Po ma be rispun! Okej. O să ce ți-o șuki. Bro. Pa cum mult pe mult, sai acum la niște tu. Nici cum mor de mezi niște tu acum la. Șum catch. Ce tu cum mi kitaș? Ok, este șpia. Bam, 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 zot ni am pa. Ok, școim clena. Ce to e na vțina at skill at era tu. Ok, vazdaim clena. Ale pula mult ni se ia pe poena. Jum tu i njek tash, so kërkush. Që tash kur mi bon 3 veta pali dhe rispo. Edhe s'po dish. Shpak valet. Spesho. Mirësht. Este shpia. Qëtu edhe njo. Peni. Tu gjujt. Bro, tu e ni edhe po luaj unë gore me pula. Po mirë na unë me pula, ven se me luftu unë me pula po mirë na. Este shpia bac. Qëtu edhe një, në pluma pak jën. Ishtë skokën pak. Okej, okay, një qëtu koka. Qaj miki palidhje. Hajt dil. Hajt dil se se në mysnish, hajt. O, myti, bossi. Shuki shumë në erë vetës për e opish. A di shtja to. Qik vjena kërkush. Ata njena tu po fajt. Me bota. Puti. Ti. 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 Piki qaj. Dil be. Tis. Puti ongësha. Uff, boni nervos. Që me shkautu mboj loja? E ke beqet telefonin. Ty shka mboni loja nervos. Ta prej qëto të marr pak. Ja, njo qëtu të u gjujt. Njera e mdo. Brabe, që kjo po dika. Nuk po dika me lujt, po po i bina. Si për qefi po i bina. Ok. Nalë qëtu. Do, 4 i natës, shko vut janë i gjum. Musu merne me mu qëtu o njëni. Se, bona matematik. Hopat si bo. Ski shka bësh, njëri gjallës. Tu njën jo t'u pre. Që kjo pali dhe jo t'u bo vra se sa po munët. Miki qaj. Ash dhe i sa viju në atave të... Ok, që tu njën i t'u fajti rot. Që unë e kërkon se kom respawn. Ma qëtë një random tash. Pjerë pusht, miro. E, e ka bol po. Ti une që mu i me myta va. Bro. Bro, qëtu mene më shtini, qëtu të ishte edhe pak mere të une mu. Urin tu. Shkoj ta prej.
What isn't? What isn't? What the? Se kur e prejsh me një pojena. Shpo myt pali dhe ej. Mera qëto. Sofer, valla sofer. Ajde u pichku mater. Ajde u kurac. Idi na huj. Suka bliat. Idi na huj. Ka nuk shoj kur po kjo. E te proj që aty. Ok. Sore nuk bona nervos për loj, po hajt. Ok. Qky qak nori si dyshim. Ok. Qëtu të qëjtë. Jo, qëtu të një hapa pa pjek. Si u ves letrat, po vetëm ju a do një me dek. Tu ke njëni, iki. Ok, qëtu o njëni. Ku iki be, kam peri lishit be. Smurët mu baje qa qpet respawn. Ok, qëtu pak qëtu. Jo të luftu ata, po dalë unë e knena në hapsir. Êshtë njën i kërkus pa abon i spawn. E ci qaj po. Ok, nuk ndër... Deri në sekundën e fundit. Unë e nga të lujtë, unë edhe kjoj tipi, tjetër kërkur s'ko ka qëtu. Shpia. Për atë punën nuk e lujtë kompetitivin. Se djenë dikush të abonë lojen. Okej, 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 okej. Ty thika. Bra! Ki? Jo, besa brajme. Ekstrem dushme pos karirë fort. Se mboni nervos. Bra, bishu ki? Bot ko ka ky. E shisha s'po din me gjujt. Jo, be zemrajme. Di shko kur hiq, kur hiq. Okej.
Tu edhe njoni tu uni. Po Miki. Brave qaj atje. Shumë pali dhe e për para me e bo një killa. Ekstrem, e kësi arm me gësh ka janë. Shka e japim po ena. Unë e luj vetë. Me 4-3. Okej, okay, venit e dytë e kom siguru ekstrem mirë po. Ski shka bojsh. Shok, venit dytë, skina shka bojna. Ju dua shumë, e kalzova shaku mujt vetëm po. Nuk mujsha se ky pali dhe killa ka bo. Shemi njemi, ciao. Me fuqinë e fiber, internetit të Telkomit, informacioni, editoria, argëtimi dhe shumë të tepër janë në ju. Vizitoni telkom.online.